Edicioni 108 i Giro së Italisë, një nga turnet më të rëndësishëm të ciklizmit botëror, do të nisë nga vendi ynë. Shqipëria do të mirëpresë në datat 9, 10 dhe 11 maj, 3 etapat e para, të cilat do t'i japin një vëmendje të madhe ndërkombëtare. 108 ciklistë që përfaqësojnë 23 ekipe nga gjithë bota janë ngurmulluar në Shqipëri në pritje të garës së parë mes ditën e së premtes, e cila do të ketë itinerarin Durrës Tiranë. Stafet e ekipeve, organizatorët dhe mediat janë të gjitha të fokusuara në pallatin e kongreseve në kryeqytet, në agjendën përgatitore të nisjes së këtij edicioni të Giro së Italisë. Mjaftojnë pak minuta aty dhe kupton për masat gjigante të këtij organizimi, unik edhe për marketingun e jashtëzakonshëm sportiv dhe turistik të Shqipërisë. Tre xhirot e para Durrës Tiranë, kronometri në kryeqytet dhe pastaj etapa e tretë panoramike e Rivierës Son të Jugut janë mundësi unike për të shpërfaqur para publikut të shumë botëror edhe potencialet tona si vend. Sa i takon aspektit sportiv, vlen theksohet se kjo është hera e 15 që Giro i Italisë përfshin edhe vendet të tjera. Etapa e parë nis në 13:10 në Durrës të premten, është e gjatë 160 km dhe përfundon në Tiranë pas orës 17 me kalim nga Rogozhina dhe Elbasani. Më pas të shtunën në datë 10 maj, etapa e dytë, kronometër me gjatësi 13.7 km, e cila zhvillohet në Tiranë, ndërsa e treta, të dielën më 11 maj, zhvillohet në Vlorë, një rrugtim i bukur që nis nga qyteti, vijon me rrugën e Bregut të Lumit për të shkuar në Qeparo dhe pastaj për të kthyer drejt qafës së Llogaras, me finish sërish në Vlorë.